teatri i të rinjve në Bojanoc. Shfaq komedin, jo të gjithë hajdutët vinë për të keq. Në regji të Artani Bishit dhe Gani Vesel. Premiera komedis do të mbahet me 11 shkurt e hën në shtëpinë e kulturës Vukara Gjiç në Bojanoc. Nga ora 19:30. Me këtë komedi ju mund të shihni edhe vetveten në situatat e krijuara. Është koha e relaksimit.